Erjon Alibej ka heshtur për herë të dytë para gjykatës së posaçme në lidhje me vrasjen e Emiliano Ramazanit dhe regjistrunajt. Procesi këtë të marrë zhvillohej për këtë të fundit i cili u gjeti masakruar me thik pranë varrezave të qytetit të Elbasanit në vitin 2020. Alibej ishte thirrur në cilësinë e dëshmitarit, njëkohësisht edhe të pandehurit, teksa i pyetur nga gjykata ai tha se do të fliste, por në një moment tjetër duke dhënë edhe një argument. I drejtohem gjykatës para se të nisim pyetjet për këtë kërkesë. Do të flas për këtë çështje, por do ju kërkoja të më mirë kuptonit për shkak të një situate familjare. Më ka ndodhur së fundmi dhe nuk e gjej veten gati sot. Të lutem, ta bëj në një moment të dytë. Pavarësisht Alibej nuk e bëri të ditur problemin, burime konfirmojnë se ka të bëjë me një operacion të zhvilluar së fundmi në Elbasan, kur anë pranga kunati i tij Arben Spahiu dhe shtetasi Arsen Preci, pasi kishin planifikuar sipas prokurorisë së këtij qyteti të bënin një atentat. Kërkesa e Erjon Alibejt për të dëshmuar u pranua edhe nga prokurori Behar Dibra, ndërsa seanca radhës mbahet me 3 mars. Në GKKO dhanë deklarimet e tyre edhe dy dëshmitar, Babe Bir me njëri tjetrin, të cilët konstatuan të parë trupin e pajet të Regis Runajt. Për vrasjen e tij si dhe të Emiliano Ramazanit mbahen në burg Euglen Halili dhe Giuliano Hoxha.